Teuta Basket fitoi me 11 pikë diferencë në përballjen e së shtunës ndaj Apollonis. Sfida e zhvilluar në Pallatin e Sportit Ramazan Njala përfundoi me rezultatin 80 me 69 për skuadrën vendase. Skuadra e teutës e nisi mirë sfidën dhe arriti të fiton të periodën e parë me rezultatin 21 me 17. Perioda e dytë ishte më e balancuar ku fjerakët tentuan të qëndroni në lojë pik pas pike me skuadrat që nisën të diktonin lojën e njëra tjetrës dhe përfundimisht perioda e dytë përfundoi me rezultatin 22 me 21 sërish për Teutën. Në periodën e tretë, Vendasin nga Durrësi la shumë pak hapësirë për kundërshtarin dhe nisi ofensivën por sulme të njëpasnjëshme duke arritur të fitonin te periodën e tretë. Rezultati i periodës së tretë konfirmoi që Teuta po shkon drejt fitores pas rezultatit 22 me 14. Në periodën e katër skuadra vendase toleroi pak në lojën e saj, ndërsa miq që s'kishin çfarë të humbisin u mobilizuan duke shënuar disa pikë të rëndësishme për të futur sërish në lojë, por Teuta e menaxhoi mirë sfidën dhe nuk lejuan që fitoria të nga dur. Perioda e katërt u fitua nga Misht me 3 pikë avantazh me rezultatin 14 me 17. Përpjekjet të skuadrës mike morën fund. Pasi periodës së katërt i erdhi fundi dhe në këtë mënyrë Teuta siguroi fitoren e radhës me rezultatin e përgjithshëm 80 me 69. Të martën e shkuar Teuta siguroi një fitore me vlera në transfer të vështirë me ndeshjen me Kamzës. Djep të detit arritën të fitonin ndaj Kamzës në shtëpinë e këtyre të fundit me rezultatin 73 me 78, duke konfirmuar edhe një herë tjetër se është skuadra për të mundur.